Dy persona humbën jetën të premten nga pasojat e koronavirusit, duke e quar në 652 numrin e përgjithshëm të atyre që kanë vdekur nga pasojat e COVID-19 në Kosovë, ndërsa u regjistruan 104 raste të reja të prekurve. Ditëve të fundit ka filluar të ketë sërish rritje të rasteve të reja, ndërsa Prishtina vazhdon të ketë numër të lartë të prekurve. Ministri i Shëndetësisë Armen Zejma i tha sot pas takimit të bordit këshillënës për COVID-19 se janë duke bërë përgatitjet e nevojshme për të përballur me një val të re të virusit. E para është mbikëqyrja, definimi strikt i kësaj mbikëqyrje, sensibilizimi edhe i masës edhe i opinionit, ngritja nivelit të përgjegjësisë në institucionet qendrore dhe lokale për zbatueshmëritë e masave dhe ruajtjes së kësaj situate, e cila për momentin është e favorshme. Por rreziku i shpërndarjes së infeksionit është i madh, duke marrë për bazë shpërndarjen në numër të konsiderueshëm në vendet evropiane dhe në vendet e rajonit. Ministri Zema i hodhi poshtë çdo mundësi që të kenë mbylli të përgjithshme të vendit për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Ne duhet të qëndrojmë imun ndaj kësaj, kështu mund të qëndrojmë vetëm nëse kemi përgjithsinë dhe disiplinën, por si do të jetë, ne do të zbatojmë ligjet në fuqi, masat e cilat janë vendosur nga Qeveria Republikës së Kosovës dhe Ministria Shëndetësisë, me gjitha kapacitetet institucionale mbikëqyrëse zbatuese të ligjit çfarë i kemi si Kosovë. Gjatë muajve të verës, Kosova u përpall me një situatë të rëndë shëndetësore për shkak të numrit të lartë të infektimeve dhe rrjedhimisht edhe me viktima të shumta. Autoritetet e shëndetësisë thonë se gjatë javëve të fundit ka filluar të bie edhe numri i pacientëve që kërkojnë të trajtohen në spitalet e Kosovës për shkak të infektimeve, ndërsa vëmendja tashmë e institucioneve po përqendrohet në sezonin dimror kur fillon përhapja viruseve sezonale. 7 muaj që nga shfaqja rasteve të para me COVID-19 në Kosovë janë prekur më shumë se 16.600 personave, prej të cilëve më shumë se 14.500 persona janë shpallur të shëruar. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.